Kolegë deputet, për të kuptuar se ku e ka menjë një qeveri, mjafton të shohësh projekt ligje të sjell ajo për votim në parlament. Në veprimtarinë parlamentare, për shkak të pandemisë, janë paksuar diskutimet, mbledhjet, oponencat dhe i gjithë veprimtaria shqyrtuese e projekt ligjeve. Mirë po, kjo situatë nuk e pengon as pak qeverinë që të grumbulloj dhe të kaloj në seancë plenare të gjitha projekt ligjet e ngelura sirtareve për vitet tëra. Sot ka sjell një variant të ri të ligjit për prokurimet publike. Ky ligj është miratuar për herë të parë në vitin 2006 dhe qatëherë është ndryshuar plot 10 herë. Kjo e sotmja është hera e 11 që ndryshohet. 7 herë është ndryshuar para se të vinte pushtet Rinindja dhe kjo është hera e 4 që po e ndryshojnë këta, që u qatë barku për qytetarët. Plot 11 herë ndryshojnë rregullat për prokurimet publike, pasi me sa duket, nuk kanë gjetur akoma zgjidhjen e artë që të vjedhin e mos lënë gjurmë. Po ashtu si që tha njëri nga këta që sot e kemi në sallë, ne nuk do të vjedhim si ata më parë, pasi pretendonte që do të vjedhin shumë më me stil dhe me finesë. Qytetarët po e shohin që këta që kanë karrige të pushtetit, jo vetëm që nuk vjedhin me stil, po vjedhin hapur fare. Na e thanë gjermanët e gazetës Bild se si vjedhin votat, nga i pari e më i gjatë i tyre, e deri tek i fundit dhe më i shkurtëri. Po i shohim për ditë se si po i vjedhin hapur, por hapur fare me koncesione, me një senator që i kanë dhënë në një dorë të shokëve të tyre, me tendra sekret për Covidin e me shumë gjëra të tjera. Madje po vjedhin edhe deri tek arkivolet dhe letrat e duarve. Nuk kanë fare stil të vjedhur. I kanë hyrë buxhetit shtetit me lopatë dhe nuk do të dinë se çfarë toke të djegur po lënë pas. Shqiptarët janë pranë humnerës së varfërisë. Keq qeverisja prej 7 vitesh e rilindjes dhe keq menaxhimi i kësaj pandemie që na ka zënë prej muajsh, po i merr frymën bashkëqytetarëve tanë. Ndërsa kryeministri ynë shkoi deri në Amerikën e Largët me premtimin që shkrak se do të gjente vaksinën për virusin dhe do ta sillte atë me valizhen e tij të stërmadhe. E pam të gjithë se çfarë gjeti. Gjeti një foto në një galeri pikturash dhe bojra të bojadisur për të bojadisur, ndërkohë që vendi po vuan dhe lëngon nga batalia e qeverisë së tij. Ky lideri ynë global që u hoq si kapacitet ndërkombëtar kur mori drejtimin në SBS, punën e vetme që bërin ato zyra ndërkombëtare ishte fotoja me këmbët mbi tavolinë. Këtu na hiqi se do të zgjidhte konfliktin në zonën e Kaukazis, ndërsa vetë u fsheh si buracak përpara një zonje të nderuar shtetares kosovare Vjosa Osmani. Një herë të vetme kur duhej të tregoj burr shteti dhe të përballej me të vërteta të thjeshta të Vjosa Osmanit, ai zgjodhi të fshihej. Natyrisht, ai nuk mund gjente një përgjigje të denjë për faktin se pse vuri traun e doganës bashkombësve tan nga Kosova në rrugën e kombit. Ai nuk mund t'i thotë zonjës Osmani dhe asnjë shqiptari të Kosovës se pse puthet dhe përqafohet me Vučićin, ndërkohë që me drejtuesit legjitim të shtetit të Kosovës përplaset dyrëve të gjyqeve për turpin e tij dhe turpin e gjitha atyre që i shkojnë pas. Kështu bëri dhe me zotin Haradinaj, kështu bëri dhe me zotin Kurti e me shumë të tjerë. Ky lider global nuk doli përballë ushtruesit detyrës së presidentit të Kosovës të nderuarës Vjos, mbesës së patriotit të madh Sulejman Vučiterna, atij që komunistët, pra paraardhësit tuaj ideologjik, e varrosën të gjallë. Jo vetëm që nuk u përballë, por zgjodhi të vërsul lukunin e ish sigurimsave, të cilët kontrollohen dhe urdhërohen nga zyra gëbelsiane në kryeministri. I thanë, e çfarë nuk i tha një zonjë nderuar, një politikane e të re, një model për politikën e shqiptarëve, vetëm e vetëm pse ajo guxoi të shpresonte se do të gjente tek qeveria shqiptare një mbështetje për aspiratat e saj dhe aspiratat e Kosovës. Por ajo, si edhe para arsit e saj, nuk e gjetën mbështetjen shumë pritur të kryelinit si yrë. Gjithkush, sot, në hapsirën shqiptare e di që ky ka përdorur Kosovën për interesat e ti politike, sa herë është dashur, duke deklaruar hapur preferencat e ti për politikan, apo për palë të ndryshme në Kosovë. Kjo nuk i ka hije kryeministit Shqipërisë, kjo nuk i ka hije kryeministit të shtetit amë të kosovarve, të shqiptarëve në përgjithësi. Raportet tona me Kosovën duhet të jenë midis dy shteteve dhe një kombi, dhe jo të bazohen në marrëdhënie personale, duke përçarë politikën atje dhe këtu në dëm të Kosovës as më tepër në një moment kritik ku ajo ndodhet sot. Ky lider global që nuk duket në parlament ku flet Kosova. Ai është atëherë kur duhet miratuar ndonjë praktikë koncesioni si sot,
ose si sot duhet ndryshuar për 11-të herë ligji për prokurimet publike. Për kaq është qeveri, këtë e dim të gjithë dhe përgjigjen të ta marrë shumë shpejt. Për 25 prilli është vetëm 4 muaj larg. Pasi të zgjidhni hallet me votën e lirë dhe më pas duhet të mendoj edhe të zgjidh hallet ligjore me masakrat financiare që ka bërë ai me tigrat dhe tërmetët që ka mbrojtur, që ka mbajtur pas vetes për 7 vite në qeveri. Të nderuar qytetar, ju uroj të gjithëve një vit sa më të mbar. E keni të gjithë në dorë. Mjafton që me 25 prill të çojmë në surrel liderin global dhe Shqipëria do të ketë mundësi të marr frymë më lirshëm. Ju faleminderit dhe ju uroj vit të mbar edhe ju koleg, pavarësisht përkatësive politike.